Buçim në bu CHI. Bu CHI podcast. Më mirë ki dashur, prap në të dy. Qa ti bëjmë? Kështu e paska jeta. Kësaj radhe do të mira në qikohën tënde se para 1-2 muaj, 3 muaj, nuk e mbaj mend fix, pash një video nga këta budallën të rrjeteve sociale, kështu që thoshte jo po gali mashi, jo po la mashi, shive tunelin e llogarazat qivja. Fix me atë theksin andej. Dhe unë si që jam kështu si njeri që nuk më lë, domethënë, gjithmonë kam pyetje, edhe gjëra që në ato kohë, ore vlla, si ka mundsi hapet tuneli, hapet edhe në njërin krah, apo bëhet, që janë këto shifra domethënë ekstravagante fare komplet. Po në ato kohë, domethënë, u përballa me këtë cinizmin. Buçi e burë, këti një hall keq atë gjithë kohës, do nxjerrësh të këqijat kudo. Nuk thoj shoqyr që e bëri se ajo rrugë ishte kohë për të bërë, mezi po prisin njerëzit e tjerë e tjerë. Po qa po ndodh tani miku im? Ku është tuneli atje? Na ilumino pak të lutem. Tani, të thu, brenda mundësive, sepse duhet kesh parasysh dhe diçka Bleon. Shqipëria, gjykoj unë, nuk dua ta quaj si deficitimin, sepse e shoh edhe nëpër mediume më të rëndësishme, që shumë kush spekulon. Tani, spekulon sepse është natyra e njeriu për të thënë gjëra që jo detyrimisht i ka 100% sakta dhe do ta thot opinionin gjithsesi. Apo spekulon dhe sepse ka një mungesë të ndjeshme transparence, unë këtë nuk ta ndaj dot 100%. Por në anën tjetër nuk të them dot që ky element i dytë, pra kjo mungesë transparence, nuk është faktor, sepse po të vesh re, qoftë në pjesën e asaj çfarë del nga vetë zëri i përfaqësuesve shtetëror, qartë. Qoftë nga aktet ligjore dhe nënligjore, publikimet e tyre etj, duke filluar me VLM-t e gjitha me radhë, ti shikon që nuk është se është në një lloj panorame aq e plot dhe aq e azhornuar apo aq e mbuluar profesionalisht që gjithë opinioni të jetë bindshëm i informuar. Ajo që përcillet është propaganda që çdo qeveri e bën, tash të rim shtrëmbër të flasim drejt, nuk e bëjmë vetëm tanët, e bën çdo qeveri. Por propaganda është propagandë, informacion është informacion. Dicem që ka një bollëk propagande dhe një mangësi informacioni. Kështu që nëse në një moment caktuar edhe unë në të referim të gjës mund të ketë element pasaktësie apo element të cilët mund mos jenë 500% të rregullt apo të saktë me atë çfarë rezulton në akte, nuk ka dashagësi, thjesht është edhe një mungesë e një lloj transparence apo e mundësisë për të marrë informacionin. Thash, është një fenomen që unë e vëre edhe nëpër studio shumë prestigjioze televizive që çfarë thot njëri nuk thot tjetri, gjithkush tenton ta ludoj, hamendson e gjitha me radhë. Po i lej vetes një margj caktuar, duke u prirur maksimalisht jemi qartë. Patjetër vlen për të thënë që ne çdo të dyra ekipi mundohemi të themi ndonjë, kupton? Themi ato që dim, çdo gjë tjetër mbetet për të verifikuar. Gjithë juve që na shikoni, na ndiqni, merrni kohë nga jeta juaj, jeni edhe persona fantastik me vështrim kritik që jeni jashtëzakonisht aftë për të kontrolluar gjërat dhe 2 herë dhe 3 herë. Kështu që le të bisedojmë. Patjetër. Le të bisedojmë. Tani, çfarë rezulton? Kemi të bëjmë me një tunel i cili po rezulton i tillë si realisht ashtu dhe figurativisht. Aspekti real është ai tuneli që ne shohim shumë kush prej nesh ndoshta ka provuar dhe eksperiencën ta kaloj përtej. Nuk e diskutoj ajo që kanë thënë dashamirësit e kësaj maxorance. Qëndron, pra shiko se po bëhen gjëra, e rëndësishme është që të bëhen gjëra pa diskutim, por të bësh gjëra është diçka, të bësh gjëra të cilat janë të nevojshme ose domosdoshme është diçka tjetër.
të bësh gjëra me kosto të logjikshme dhe të bësh gjëra me kosto stratosferike është diçka tjetër. Pra, të thuash fjalën që po bën gjëra, për mendimin tim është spekulim gati edhe diçka malinje. Sepse ti me këtë fjali po bën gjëra, sheh brenda të njëjtit pohim, sheh shumë elementë të cilët janë thelbësor pastaj për vetë faktin që kjo gjë që u bë a ja vleti. Them. Neve kemi pas një problematikë të madhe. Kemi pas si popull një mendësi e cila na ka karakterizuar, ne kam dëgjuar që i vogël dhe jam 40 e kusur sot dhe vazhdoj e kam gati të përditshme në veshin tim si shprehje. Bëri po edhe nëse vodhi, bëri diçka. Ky është një paradoks që ne na shoqëron për mbi 30 vite, ta garantoj unë. Më përpara nuk di të them sepse edhe mosha ime ka qenë relativisht e vogël për ta kujtuar, plus i flasim për periudhën komuniste dhe atëherë mundësia për të shprehur ishte mjaftueshëm e vogël. Pra, ka shumë njerëz cilët i përkasin ndoshta i brezit dhe që nuk e justifikon këtë lloj mendësie, por që ja lejnë vetes këtë lloj komenti. Vodhi, por bëri diçka. Ose u bë kjo, edhe pse u shpërdoruan ca fonde, u bë kjo. Jo, nuk është fare e vlefshme, nuk është fare normale, nuk është fare e drejtë. Vetë ekzistenca e kësaj lloj mendësie për mendimin tim është një nga elementët që neve na lën atë që quhet tranzicioni i përjetshëm. Neve numërojmë sot 33 vite tranzicion, vetëm sepse një nga gurët e themelit të mendësisë shqiptare ka qenë pikërisht kjo. Edhe po vodhi, nuk ka problem se ka bërë, ose edhe po le të vjedhë sa doj, po të bëj diçka. Nuk është kështu, sepse nëse ti një kilometër, siç është rruga e famshme e përfolur Thuman Kashar, e cila flitet që ka arritur vlera 28 milion, 30 milion euro apo edhe më shumë kilometri, të cilat konsiderohen nga ata të cilët janë ekspert dhe qoftë edhe politikanë, të cilët e referojnë si rekordi europian i kilometrit për ndërtimin e një rruge. Unë nuk mund të dalë në fund ditës dhe të them, po mirë, hajde, edhe se doli kjo shifër që doli, u bë rruga Thuman Kashar. Jo. Thjesht, jo. E njëjta logjik më çon të arsyetoj dhe për tunelin e Llogaras. Tuneli Llogaras është një vepër e cila pa diskutim kur ti e kalon thua sa mirë që u bë. Një rrugë e cila bëj për 40-45 minuta nga mali i Llogaras, nga maja e Llogaras, mali është i Çikës. Sot bëhet për 7-8 minuta. Pra, është një facilitim, një lehtësim gënjeshëm. Por, nëse ti të rezulton sot që përbërjen e këtij tuneli minimalisht dhe këtu shkojmë te thelbi i asaj që është akuza penale sot, sepse sot kemi një akuzë të mirëfillt penale. Pra, nëse kodi i procedurës penale parashikon dy momente, person nën hetim dhe person nën akuzë, pra i pandehur, sot kemi një situatë ku kemi të bëjmë me një akuzë të mirëfillt të ngritur dhe të komunikuar që i jep statusin sot zëvendës kryeministres dhe ministres së transportit, statusin e të pandehurës. Pra, po flasim për diçka serioze. Dhe serioze sa i përket konceptit të shkeljes së barazisë në tender. Çfarë është shkelja e barazisë në tender? Në vetvete si vepër penale është një vepër, le të themi, periferike. Nuk ka gravitet, vetë dënimi për këtë lloj vepër është deri në 3 vjet burg, mos gabojmë, 3 ose 5 diçka e tillë, maksimalja. Pra nuk flasim për një vepër penale jashtëzakonisht të rëndë, por flasim për një faturë e cila tash më duket që është e vërtetuar prej 50 milion euro ekstra mbi buxhetin, mbi ofertën e mëparshme, dhe kjo duket që është dhe themra e akilit, sepse këtu duket që ka
përveç se shkelje barazisë në tender, ka dhe favorizim të një subjekti, i cili ka hyrë pyk në proces, ka fitur këtë 50 milion euro ekstra nga buxheti, dhe ka lënë pasaj atë flow normal të procesit, duke lënë në kontraktorin e dikurshëm i cili kishte qenë ofertues në procedurën fillestare, e cila u anullua, dhe praktikisht ky hyri për të marrë këtë 50 milion euroshin, dhe pastaj gjithë gjëra tjetër vazhdoi si mos kishte ekzistuar ky moment. Por për fatin e keq edhe të shqiptarëve, ky fenomen ekzistoi. Dhe sot përbën thash thelbin dhe zemrën e veprës penale. Pra, thuhet pavarësi në tender, por nëse do e konkretizojmë këtë vepër penale, se si manifestohet pikërisht me një shkelje, me një abuzim, i cili duhet provohet në rrugë gjyqësore, pa diskutim, por si akuzë e ngritur është që ka prodhuar një faturë financiare e cila shkon në këtë lloj vlere. Tani, kjo thuhet është bërë për të shkuar fondi jashtë Shqipërisë në një shoqëri jo shqiptare, konkretisht turke, e lidhur ndoshta edhe me qarqet e larta të udhëheqjes në atë vend, e cila mund të ketë prodhuar në një farë mënyrë edhe le të themi dashamirësi politike të liderit të atij vendi ndaj liderit të këtij vendi. Pra, le të themi një kafe, një qok, një element bashkus për dy lider, por për të cilët duhet paguaj populli. E njëjta gjë ndoshta ndodh dhe me atë që quhet qoka e ishullit Sazanit. Pra, përafron si tipologji, madje ajo përngjason sa me këtë, përngjason dhe një ngjarje historike që neve sot i kësaj dite evokojmë, sikur është Sagma, dhe në thelb është Sagm, që është falja e Shënaumit nga ana e Ahmetzogut për të marrë një lloj avantazhi, një lloj favori, një lloj bashkëpunimi nga Jugosllavët. Por kur e mendon Shënaumin, Ahmetzogun, fuqitë e kohës, ti e shef si një gjë gati epike. Por ndërkohë kjo gjë është duke u manifestuar sot ditën për diell me ishullin e Sazanit. Nuk ka si lloj diferencë nga ajo që bëri Ahmetzogu me Shënaumin, me këtë që po ndodh sot me Sazanin. Thjesht kur narrativa shtrohet për çështje të tipit Sazanin ja dha X-it dhëndrit të Y-it sepse do të marri votat. Këto që bëri zëvendës kryeministrja apo X-ministër ishin kumblla dhe darda që u hëngrën apo su hëngrën prapa shpatullave të kryeministrit. Dhe gjithë fokusi i njerëzve, përfshirë dhe mua her pas here, shkon pikërisht ke kjo fjala, u hëngrën para apo pas kurrizit të kryeministrit, dinte apo s'dinte. Dhe nuk merret me thelbin e gjës, që për mendimin tim është dhe vetë thelbi i arsyetimit qoftë dhe në aspektin legal. Ato që sot prezantohen si kumblla, darda apo moll, çfarë janë? E ka bërë njëri këtë pyetje? I hëngri para, i hëngri mbrapa, i dinte si dinte. Sepse fjala pastaj magjike është kumblla, darda dhe moll. Ndërkohë që njerëzit e humbin faktin që ato kumblla, darda dhe moll nuk janë kumblla, darda dhe moll. Ato janë pasuri të shtetit dhe të shoqërisë shqiptare. Pasuri të luajtshme, të paluajtshme, fonde, të cilat i hiqen shëndetësisë, arsimit, rrugëve, mirëqenies në tërësi, fëmijëve, dhe çohen për X apo Y destinacion. Dhe e bukura, dhe unë them tu është dhe mjeshtria, sepse do mjeshtri çdo gjë. Mjeshtria është që ta shesësh si kumblla dhe darda. Të gjithë shkojnë mbas këtij komenti dhe gjithë arsyeatimet e mundshme rrotullohen ndaj kësaj teme. Nëse ti do ndalosh pastaj të kuptosh se çfarë janë kumbullat dhe dardat konkretisht, pastaj nuk është më ky thelbi i komentit, apo nuk është më kjo tema. Tema është, ore, ti zotëri para apo prapa krave të tu. Nuk e ke luksin që të hanë kumblla dhe darda, të cilat janë pasuri e shtetit shqiptar dhe shqiptarëve. Nëse janë kumblla dhe darda në kuptimin e parë të fjalës, po mund të t'i hanë dhe zgjidhet ti me njerëzit e tu, ose nëse janë partisë
që ti drejton mund të t'i hanë dhe janë pasuri të asaj partie zgjidhet ti me njerëzit e tu. Denoncoj, mos i denonco është gjë. Po kur këto janë të shtetit shqiptar dhe të popullit shqiptar, ti nuk e ke më luksin të i hanë para meja apo pas meje. Ti je kryeministri. Në atë moment ti je administratori i pasurisë së kombit shqiptar dhe të popullit shqiptar. Vlla, ha kumllat po ha tatuat, mos ha as kumllat që i përkasi gjithë kujt, as kumllat e mia. Po kësaj radhe, ç'a i bie tjetë, vlla, se i bie tjetë në kështu biçim Kastraveci, në biçim e kupton se është i gjatë tuneli. E kupton? Çfarë është ngrën pikërisht në këtë rastin specifik? Në këtë rastin specifik, është realizuar një procedurë tenderi, i cili në një moment caktuar është anulluar, me qëllim favorizimin e subjektit i cili e fitoi u ndryshuan kriteret e rrugës, pra nga një detyrim që ishte ti në fushën e ndërtimit, ti e di që për të realizuar çdo vepër kërkohen disa kritere qoftë me natyrë teknike. Një ndër këto kritere ishte detyrimi që të kishte 5 vite eksperiencë në ndërtimin e tuneleve. Rasti konkret ishte që shoqëria turke kishte një eksperiencë deri 3 vite. Dhe çfarë u bë? Në tenderin e parë ishte kriteri 5 vite, u anullua ai, u bë i dyti dhe kriteri u vendos që duhet kishte 3 vite. Duke dhënë mundësinë kësaj shoqërie, e cila në kushte të tjera do ishte automatikisht skualifikuar, të kualifikohej. Edhe pse oferta e saj ishte më e madhe, pra u qep një kostum në trupin e kësaj shoqërie. Dhe kjo u bë me qëllim që ajo të mund të shpallej fituese. Ka një paravi dhe një prapavi që e vërteton tashmë edhe me anë të përgjimeve dhe gjitha me radhë del që gjitha kjo është krijuar bazuar në komunikime WhatsApp apo një platformë tjetër nuk di mes ministres e linjës dhe drejtorëve përkatës. Pra, është e qartë që kemi të bëjmë me një abuzim në tender. Tash, po ta mendosh, në një anë është edhe një lloj dashamirësie mbasë, sepse ajo ministre padashme unë kam një tendencë për të mos thënë të fundit, sepse profesioni im si jurist nuk ma lejon të them të fundit. Por ajo ministre është përfolur jo pak. Dhe akuza që ajo përballet sot është ndoshta akuza më e lehtë e mundshme. Pra, shkelje barazisë në tender, thash, është një vepër gati. Një pyetje këtu, domethënë, se dëgjova në një nga këto emisionet bajate, domethënë, që thonë që kjo është pse e akuzojnë për këtë, nuk e akuzojnë për gjërat e tjera, si ka mundësi që Spaku e ngre stekën me anën e figurës, po e mban stekën ulur për sa i përket anës akuzës. Tani, kur bëjnë këto lloj aludimesh, mund të themi, ose mund të mendojmë që ka prova dhe për më shumë se sa kaq, apo është vërtet kaq kanë këta, domethënë, edhe duan se s'bën ta bëjnë kurban tani dhe jo të presin akoma edhe një çik më shumë të bëjnë hetimet e tyre pa e bërë publike dhe kaq të madhe, në mënyrë që kur ta gozhdojnë ashtu siç duhet. Në mënyrë të plot për ta bërë shembull të vërtet për të gjithë këta nepsuqët e kumblave dhe mollëve. Ç'a ndodh tash duke përfshirë edhe Spakun në këtë pjesë? Tani, këtu i hapet rruga një spekullimi dashamirës. Domethënë nuk mundet të asnjëri ta thot konkretisht se kush është agjenda e Spakut, kush është pikëmbërritja, ku duan të dalin në fund fare. Ajo që lexohet dhe është ajo që rrjedh likset e famshme, janë që akuza sot është lidhur me këtë lloj vepre penale, pra me shkelje të barazisë në tender. Çdo kush, sepse neve ushqehemi me të përditshmërinë e Shqipërisë dhe Shqipëria, të kam thënë disa herë që në lajmet e veta prodhon gati në bazë ditore skandale, qofshin të mëdha, qofshin të vogla, po. Dhe kur ti shikon që akuza e ngritur është kjo dhe bën atë lidhje në qoftë dhe mentale me figurën për cilën është ngritur akuza, mund të jetë edhe thjesht
fast, ose stuhin got ujë apo forma të kësaj natyre si mund ta përkufizosh. Por, fakti që shkohet dhe ngrihet akuzë e mirëfillt penale dhe sot kemi cilësinë e të pandehurit, unë mendoj që kjo strukturë e posaçme, e cila nuk është shqiptare si veçori, është mbar ballkanike minimalisht, por edhe italiane në vitet 90 e gjitha me radhë. Pra, si motra dhe spakut sot gjenden në gjithë botën. Pra, ne kemi sot spakun në Shqipëri, po kemi si motrat e spakut në gjithë Ballkanin, në gjithë Europën lindore, madje më bëri shumë përshtypje para 2-3 muajsh Zelenski kërkoi të abrogonte në një farë mënyrë fuqitë e prokurorisë posaçme, që është analogu i spakut shqiptar, ka një emër të posaçëm në Ukrainë. Dhe Zelenski ne e dim gjithë që është një person i cili, sidomos në hemisferën perëndimore, ka dashamirësi, ka gjithë mbështetjen e mundshme. Kur erdhi puna tek ky moment, ata ngritën dhe thanë, jo, te s'do e bësh. Sa i ngriti pretendimin që unë jam në gjendje lufte, që jam në situatë ku nuk mundet të merrem dhe të kem fokusin tek akuza apo element të cilët lidhen me një veprimtari kur shteti është në normalitetin e vet, sepse jemi në kushte të gjendjes së zakonshme, i thanë jo. Pra i kanë kaluar lloj kërkesash, pretendime, por jo. Pse? Sepse ky lloj mekanizmi, dhe është një lloj mekanizmi, i cili është përhapur në mënyrë kapilare në gjithë Europën qendrore, lindore, Ballkan, është bërë për një qëllim saktuar. Mund të hyjmë dhe asaj pse, po. Ma thuaj shkurtimisht se i hyjmë herë tjetër asaj. Do e bëjmë një bisedë specifike për atë, po ma thuaj me 2 fjali se çfarë është qëllimi. Do bëjmë një kështu canon për episodin tjetër. Qëllimi është një dhe i vetëm. Nëse ti ke drejtësinë, ti ke gjithë shtetin. Dhe ai që ka drejtësinë ka gjithë shtetin. Dhe kjo drejtësi nuk mund t'i lihet aktorëve vendas, po e merr një fuqi më e madhe, e cila ka dominimin mbi shtetet përkatëse. Nëse ti ke qeverinë, ke pushtete, nëse ti ke nuk e di parlamentin, ke pushtete, nëse ke bashkitë, ke pushtete, nëse ke drejtsinë, ke gjithë pushtetin. Sepse bllokon gjithë të tjerë dhe i personon gjithë të tjerë. Prandaj rikthehemi tek fshati i vogël deri diku i papërfillshëm. Perfekt. Tani akuza është kjo që është. Kemi një aferë e cila në mënyrë të dukshme, edhe nga një vizitë e cila supozohet dhe tashmë është gati e vërtetuar që ka ndodhur në Ankara, ku ka qenë prezent niveli më i lartë i përfaqësimit, kryeministri ose kryeministri nga ana e Shqipërisë, janë takuar me këtë subjektin, i cili mandej ka hapur branchen e vet në Shqipëri sepse kështu e kërkon ligji e tij më radh. Dhe duket pra që është një vullnet. Ky quhet vullnet politik. Pra nuk kemi të bëjmë me një procedurë që ti ta çosh tek teknicieni. Ata kanë kërkuar mas edhe ndjekje penale edhe për KVO-n, pra Komisionin e Vlerësimit të Ofertave, edhe antarët përkatës. Megjithatë unë shoh që të mirët ata, sepse janë miqpërtop në rastin konkret, sepse kur ti ke një përfaqësim të nivelit kaq lartë politik, strategjik, dhe nga ana tjetër, ky vullnet materializohet dhe ti e sheh që materializohet me fitoren e këtij subjekti, çfarë pretendon pastaj nga KVO-ja apo nga 5 specialistë që kanë hedhur firmën. Ore, po të bëj dhe unë një pyetje kështu të bëj çik mburojën se vjen njëri atje thoj ore valla Edi Rama shpirt njeriu. Ore, po këta mbase e kanë ditur që kjo firmë është e mirë valla, mbase e kanë ditur që kjo është më e mira, e bënte me cilëtetin më të mirë dhe prandaj ja kanë bërë sepse e donin, e kishin provuar dorën me spitalin e Fierit dhe donin se s'bën që të ishte i njëjti cilëtet spektakolar dhe për këtë arsye i hoqëm këto le të themi imperialistët e perëndimit dhe u futëm t'ja jepnim vëllezërve tanë. Si kemi vëllezër, ajo është temë tjetër përsëri, mund të bëjmë cannonball për një bisedë tjetër, por tani çalli ke tjella, ty tunelit u bë. Pse ankohesh? Jo, problemi është ke Kosto. Domethënë Kosto ishte e atill që u rrit
në moment, në mënyrë totalisht të identifikueshme, me një surplus prej 50 milion euro ekstra. Dhe u rrit duke patur po të njëjtat parametra, qoftë në zbatimin e projektit, qoftë në implementimin, qoftë në realizimin e gjitha me radhë. Pra, në thel, ti nuk e ngre dot këtë argument sepse nuk ke të bësh me një projekt tjetër, me vlerë të shtuar në planin e veprës arkitektonike, vepër inxhinierike etj. Nuk pati element të tillë, zbatimi u bë identik si projekti i parë, u bë për ironi të fatit dhe nga njëjti subjekt i cili kishte qenë në tenderin e parë, i cili u anullua, pra nuk mban shumë kjo. Ktu e vetmja gjë që ndryshoi nga i pari ke i dyti, nga procedura e parë tek procedura e dytë ishte shuma, e cila ishte 50 milion euro ekstra. Pra, që të ngresh këtë tezën duhet vërtetosh nga ana tjetër që po, këtu pati një hop cilësor në këtë vepër inxhinierike dhe etj, avantazhet ishin shumë fish më të mëdha, produkti i përdorur, malli, lënda e parë etj ishin 10 fish më cilësor etj, po nuk ka rezultuar e tillë. Ktu duket qartë që është një situatë thjesht për të kaluar një fond caktuar. Tjetër gjë është fakti që ti e ceke përpara, futesh ke tuneli, del nga tuneli, del dot nga tuneli. Dhe kjo është një diçka gjithashtu duket humor, po është realitet. Leja e ndërtimit për atë tunel ka dalë vite të tëra pasi ai tunel është filluar dhe madje dhe përfunduar. Pra, kemi të bëjmë me një tunel i cili është ndërtuar pa leje ndërtimi. Nuk ka një akt kolaudimi, sepse nuk ka se si të ketë një akt kolaudimi. Nuk ka se të ketë një akt kolaudimi mbi një projekt i cili s'ka leje ndërtimi, se s'ke çat. Do t'i çojmë KMT-n, ata prishim ta mbyllim prapë, që s'ka mundësi. Qartësisht. Opsioni është ai, por si na ka mësuar neve Shqipëria, që për shpesh për fat keq prodhon Barsaleta dhe humor të zi, së çudi që të shkojë KMT-ja ta shëmbi dhe të bëhet prap tenderi dhe të bëhet prap provurimi dhe të bëhet prap fondi dhe të quhet normalitet e gjitha kjo. E ta marri prapë njëti edhe t'i fusin dhe një 50 milion të tjera si për pastaj se normalisht miq, do rrihet kualiteti, të lutem. Kjo lidhet me atë që të thash në atë takimin e mëparshëm që patëm bashkë, që ti ke zgjedhje, një parti kandidon një person i cili është me probleme penale, kriminale, me rekorde gjitha me radhë, zgjedhjet ai mandat bie sepse dalin lakrat në sipërfaqe. Bëhen prap zgjedhje, partia prap kandidon një tjetër dhe fiton po njëjta parti. Pra, domethënë, nëse ti do lejosh këtë lloj skemash dhe do i quash normale, mos u çudit që një ditë bukur të shëmbet tuneli dhe prap të nderohet dhe prap të dalë fituesa ai dhe prap ti paguash lekët nga e para sepse s'kishe leje ndërtimi, dhe siç e tha i tim punëtare. Lejen e ndërtimit duhet ta organizonte shteti. Kështu që ti domethënë është një barsalet, është një barsalet në këtë aspekt. Andi, në një shtet normal që ne si jemi, po le të sillemi, ë? Bëjmë sikur. Çfarë duhet të ndodhi tani me këtë informacion që ne kemi? Atë çfarë mund të ndodhi realisht, pyetja e dytë direkt. Tani, e para punës, unë mendoj që ka një përgjegjësi të dyfisht. Njëra është me karakter penal ligjor, tjetra është me karakter moral politik. Ne kemi parë plotë raste, kur në shtete ndryshme, Francë, Angli, Greqi, për shkak të një aksidenti, gati aksident do i quaja, siç ishte ai i Greqisë ku mpati atë përplasjen treni, në Angli, në Gjermani, në Francë, ku ka patur probleme natyrës të Serbisë, minimalisht neve përballemi me një dorëheqje të një ministri i cili është përgjegjësi i Ministrisë Rinjës. Pra, pse jep dorëheqjen ai ministër? Ai ministër për mos shkuar në vendet nordike ku i jep dhe kryeministri shpeshherë. Pse i japin dorëheqjen këto figura? Këto figura japin dorëheqjen sepse ndjejnë një përgjegjësi morale, politike
dhe të funksionit. Nuk është ministri përgjegjës pse ndodhi ai aksident vetvete, ministri nuk është përgjegjës për të kontrolluar as bullonat, as shinat, as gomat e një mjeti transporti. Por në thelb ai ecën me parimin. Për sa kohë unë jam in charge për këtë proces. Ky proces pati një cedim caktuar, i cili gati është dhe normal sepse ka një përqindje caktuar çdo aksident dhe në morinë dhe mira mjeteve që transportojnë dhe që lëvizin çdo ditë ndodhe një ngjarje fatore është gati normale. Megjithatë ke dorëheqje. Në rastin konkret, vetëm për ta shtuar pak, më falë ndërpres 2 sekonda. Dorëheqja, edhe pse është morale, domethënë është gjë e mirë që bëhet edhe pse s'kan faj direkt, duhet të mos harrojmë faktin që një ministër është i përgjegjshëm është përgjegjës për të zgjedhur stafin e vet që i përket kësaj lloj drejtorie ose nën dege që do merret me kontrollin. Një nga këto kontrolle, siç e përmendëm ti më parë te firmat, si kapaciteti financiar, si kapaciteti teknologjik, ndër të tjera janë edhe stafi i kualifikuar i punës. Vetimi i çdo lloji firme që jep një ofertë, se s'po më vite fjala, për një tenderim publik. Edhe unë mund ta them këtë me 100%, ndryshe nga gjërat e tjera, sepse jam duke bërë projektin tim të tretë publik në Gjermani. Literalisht po punoj për popullin. Po ndërtojmë gjëra për popullin për herën e tretë. Është një nga gjërat më makabre që mund t'i bësh vetes tënde si inxhinier, si drejtues projekti. Për të tilla arsye, e kupton se do kalosh je me lup, do i shikosh çdo lloj gjëje të mundshme. Edhe pse ne nuk kemi forcë vendimin, ne do e filtrojmë një herë me aq mundësi sa kemi, në mënyrë që kur të vej tek zyra që do bëj vetimin, që është shtetërore, ta kenë ata punën e vetimit oficial, zyrtar, më të lehtë dhe të kaloj më shpejt, pavarësisht se nuk kalon asnjëherë shpejt. Domethënë, kjo është thelbi. Kështu që prandaj dhe ata mbase janë njerëz mirë, ndjejnë përgjegjësi morale, po thelbësisht kanë pak përgjegjësi. Nuk e diskutoj. Mendoj që përgjegjësia nëse do ishte ose do jetë ose është, diskutohet që ajo në këto lloj shtete sidomos ndiqet dhe mandej duke hapur procese dhe nëse vërtetohet pa diskutim që ndiqen dhe masat shtrënguese të ligjit në atë moment. Por ka padur, unë fajtën nuk mund të them që kam ndjekur me vëmendje se ndodhi mandej me ish ministrin e Greqisë së transporteve. Megjithatë, mua më kujtohet akti i tij dorëheqjes. Pastaj nëse u gjet përgjegjës edhe në aspektin ligjor, penal, apo jo, kjo është diçka e cila ndoshta duhet ta kontrolloj edhe unë. Por fakti që është dhënë dorëheqja dhe unë nuk kam dëgjuar që mandej ai të ndjekur penalisht, tregon që edhe pse ai mund mos jetë përgjegjës në aspektin në logjikën ligjore, ai prap ka bërë aktin e tij politik dhe njerëzor, do thoya. Tani në Shqipëri. Ky fenomen në Shqipëri për fat të keq nuk po gjen zbatim. Dhe në radhë parë këtë frym po e përçon për fat të keq, dhe unë ta them me sinqeritet, kryeministri. Është një kryeministër i cili unë po aludoja një ditë me veten time, thash, ky ka përborë që edhe po ta kapin duke bërë një krim me dorën e tij të majtë, do thotë maksimumi merruni me dorën e majtë, unë mund të vazhdoj të qeveris me dorën e djathtë dhe pjesën tjetër të trupit. Pra, çdo gjë tjetër, pra, për sa po ti thua kur një zëvendës kryeministër është i pandehur, ai që është në arati. Zëvendës kryeministra tjetër është e pandehur sot në Shqipëri. Edhe pse vazhdon të jetë prapë zëvendës kryeministër, edhe pse ka një akuzë të njoftuar tashmë. Pra nuk është personën e tij, është i pandehur. Dhe prapë vazhdon të jetë numri 2 i shtetit shqiptar. Se unë mendova se kur e shkarkuan ose ta dorëheqin apo jo? Deri para 2 orësh unë nuk kam parë. Okay. Dhe me që më bërë pyetjen çfarë është diferenca mes Shqipërisë dhe vendeve tjera. Mendoj në asnjë vend tjetër një zëvendës kryeministër i cili do kishte një akuzë të komunikuar do ishte akoma zëvendës kryeministër. Të mendoj se në vende tjera është vështirë ta gjesh. Po jo të Europës zhvilluar.
besoj edhe të rajonit. Pra, kemi një situatë ku dy zëvendës kryeministrat janë në statusin që janë. Numri tjetër 2 apo 3 apo 4 në hierarkinë e rëndësisë politike, që është kryetari i Bashkisë Tiranë, është në burg. Pra të gjithë ta që janë rrezi më i afërt, ka këtë lloj realiteti sot në të përditshmen e vet. Ka një akuzë penale të mirëfillt. Madje kam iden kryetarit bashkisë, i cili është kryetari i bashkisë tashmë prap, me vendimin e gjykatës kushtetuese u bë prap kryetari i bashkisë, u shkarkua në një moment. Kryetari i bashkisë në dijenin time mund të jetë vetëm i cili nuk ka një akuzë të mirëfillt komunikuar, është paraburgim sepse është duke u kryer hetim mbi të. Por ata që kanë akuzë janë jashtë. Paradoksi është kështu, është në rend të ditës. Dhe me thënë drejtën është aq masiv sa që ky lloj paradoksi, në këtë lloj niveli, në këtë lloj përditshmërie, në këtë lloj frekuence, ka prodhuar për mendimin tim dhe këtë lloj shoqërie që është bërë vizë. Sepse nëse ti je gati çdo ditë në spital psikiatrik, thonë vetëm i çmendur është mjeku, se të gjithë tjerët janë mirë me veten dhe me njëri tjetrin. Është çudi e madhe, po tani ç'a do bëjmë? Dhe në Shqipëri të vetëm që kanë dalë të çmendur janë ata të cilët tentojnë në një farë mënyrë të kuptojnë çfarë po ndodhet, se nuk marrin të tjerët ndërgjegje që thonë stop. Don ajo fakica e cila akoma indinjohet ose çuditet ose ngre hapsyt, ajo është që konsiderohet me anomali. Pjesa tjetër është vizë. Kështu që kjo është sa i përket. Besoj procesi penal do filloj, rasti duhet shkojnë në gjykatë. Teknikisht duhet shkojnë në gjykatë, sepse sa po ka akuzë penale është në cilësinë e pandevurit, nuk ka më spaku tani që mund ta mbylli, normalisht duhet ta shkojnë në gjykatë, dhe gjykata mund të marrë vendimet përkatëse, do e dënojë, do e shoh. Ai lloj dënimi që parashikohet për këtë lloj vepre, maksimumi mund të kthehet edhe në punë për punë sociale, pra jo detyrimisht për kthehet në burg, mund edhe të dalje e pafajshme. Unë të them vetëm i diçka të fundit edhe e mbyll, po kjo është një tezë që unë e kam timen dhe e kam prej shumë kohësh, kështu që me që ti je aq dashamirë sa që më krijon her pas here një mundësi të komunikoj me ty, dua ta shfrytëzoj. Unë kam një vizion komplet timin që mbase mund të jetë dhe i çuditshëm, ti më thuaj pastaj. Qoftë Belinda, qoftë Erioni, qoftë Berisha, qoftë Meta, në vlerësimin tim, asnjë person të cilin mund ta klasifikojmë si jakë e bardhë, pra ti e ke parasysh kush janë jakat e bardha, krimi i jakave të bardha. Në vlerësimin tim, ndoshta jo vetëm për Shqipërinë, por për çdo shtet, nuk duhet të shkojnë në burg. Domethënë, unë kam këtë vizion. Asnjë jakë e bardhë nuk duhet të shkojnë në burg. Pse? Unë kam një vizion një çik dantesk të gjës, ndoshta dhe providencial. Elaborohu, të lutem. Karmik, quaj si dush. Dante tek ferri vet, në përgjithësi kishte një karakteristikë që çdo rreth të ferrit vendoste një grup mëkatarësh dhe një mëkat caktuar. Dhe mënyra se si tentonte të dëshkonte ishte praktikisht duke i përmbysur atë realitet të cilën ata kishin tentuar të prodhonin, të manifestonin, të kërkonin, të lakmonin. Ai ja vinte në të kundërt dhe ja vinte përballë dhe i vinte aty në përjetësi të rrinin në atë lloj gjendjeje. Unë mendoj që për jakat e bardha, ku bëjnë pjesë politikanët, më së shumti, po edhe teknikët, edhe drejtuesit, edhe gjitha më radh, burgu nuk është vendi i duhur. Burgu, nëse do vlerësimin tim, është vendi i duhur për persona me rrezikshmëri shoqërore. Në burgu nga vetë struktura është me hekura, është një kafaz. Kush futet në kafaz? Macja apo tigri? Futet tigri. Pse? Sepse tigri është kafshë e egër dhe nëse ti e le të lirë të shqyen.
Macja sa do gravitqare dhe sa do të tentoj të vjedhi mishin, nuk e di të çfarë, nuk përbën rrezikshmëri shoqërore, nuk përbën rrezikshmëri për jetën. Ti në kafaz fut atë i cili përbën kërcënim real, të prekshëm, të dukshëm, të aty për atyshëm. Le të heqim gjithë filozofitë të botës. Le të shkojmë te një proces shumë i thjeshtë. Kush futet në kafaz? Ai i cili është i rrezikshëm, që po e le të Në rregull, në rregull. sofa. I futëm këta që janë të rrezikshëm në kafaz. Çfarë do bëjmë me këta të tjerë? Pra, për mua në kafaz shkojnë vrasti, përdunusi, hajduti, i cili vjen i armatosur, çdo qenie e cila përbën kërcënim për shoqërinë dhe ka rrezikshmëri shoqërore, pra ka sjellje të dhunshme. Ky merret të futet në kafaz. Një politikan, nëse ti e fut ose një inxhinier, një mjek, nëse ti e merr dhe e fut në kafaz, ti e shkatron. E shkatron si qenie. Do nëse ai ka dy parë vlera të çfarëdolojshme, ti e denaturalizon, sepse ai nuk është bërë për atë lloj mjedisi, nuk e handle dot atë mjedis. E shkatron. Punë e madhe, ta kishte menduar më përpara. Jo. Unë kam një tezë tjetër. Çfarë ti bësh këti? Ti bësh pikërisht atë gjë që ai ka tentuar gjithmonë në të kundërt të realizojë. E merr dhe e shpërbën si qenie, por në liri. I heq gjithë prestigjin, sepse ai deri deri ishte arrogant. Dhe ti e ka ta ndis në një lypsar. E merr dhe e zhvesh nga çdo lloj pushteti, e bën palaço, e ridikulizon dhe mbi të gjitha, gjë që në Shqipëri për më tepër nuk ndodh kurrë. Nuk ndodh kurrë pikërisht se ka tifoz të Kafazit, të Burgut, dhe ka një mendësi që tenton gjithmonë dhe më shumë e futi, e mori, e hasi në Burg, ja mori shpirtin, sa ditë rri aty, pi rakia i në Burg, apo bë dush, apo s'bë dush, dhe harrojnë celin. Ai mban pasurinë siç e mori, dhe ja mori këtyre të lumturve që e shohin këtë tipin në Burg, ja mori pasurinë gjithë tyre. Ja mori fëmijëve të tyre, ja mori grave të tyre, burrave të tyre, ja mori gjyshërve të tyre, dhe ai vazhdon me gëzon atë pasuri. Ditën që ai del nga Burgu, rron si mbret me pasurinë e këtyre që gëzohen se ai është në Burg. Ai në Burg është për 2, 3, 5, 7 vite. Do dalë. Por njëherë që do dalë, ai është pasanik me pasurinë e këtyre entuziastëve. Ndërkohë që nëse ti bën këtë që un kam elaboruar si ide, e merr. Gjëja parë i merr çdo lloj forme pasurie, të lutshme, të palutshme, të vetes, të atë që bën të hoxha deri diku, të familjarëve të afërt. Ti do thosh çfarë ka familjari? Ka qenë beneficiar, ka qenë pjesë e gjithë makinerisë, edhe kalamajve, edhe gruas, edhe gjyshërve, edhe vetë atij person i merr çdo pasuri të mundshme. E ka ta ndis let hamam, e ka ta ndis të përbuzur, do të thotë që ti i ke vënë përpara pasqyrën këtij njeriu. Pra, atë pasqyrë të shëmtuar që ky nuk donte ta shihte kurrë, sepse ishte arrogant, sepse ishte i gjithë pushtetshëm, sepse kishte bërë parë të mëdha, ti ja përmbys dhe i vekte pasqyrën dhe i thotë, ky është realiteti jot. Kaq blendi. Dhe unë mendoj që çdo politikan, çdo teknik do të rëmbej shumë më shumë po të mendonte që e ardhmja e tij do ishte kjo, sepse një njeri që e synon kaq shumë këtë gjë sa që është gati të vjedhi, të përdosi, të përbuzi njerëz të tjerë vetëm për të krijuar pasuri, pushtet e tjerë, kur e mendon që një ditë do jetë lechamani më i fundit, i dridhen leqet shumë më shumë ndoshta se sa po të mendoj që do rri 2 vjet në Burg. Apo 3 vjet, çonsi ka. Pra, ky është vizioni im, po kjo është utopike sepse nuk gjen zbatim në asnjë lloj legislativi, kështu që por thjesht e kisha shumë vite që e bluaj sepse mendoj që ato dietarë që kanë ekzistuar vite, shekuj përpara, siç mund të jetë Dante një ndër këta, po ka patur le të themi zbatim dhe në tekstet e shenjta, një lloj është një diçka që në mënyrë indirekte buron nga tekstet e shenjta, qoftë edhe nga teoritë indiane, karma etj. Nuk kanë qenë budallënj dhe shoqëria sekulariste, e cila përbën sot 99% të gjithë qeverive të vendeve të botës, mendoj që nuk është më inteligjente se ato dije që dikur ekzistonin. Dhe jo më kot ata kishin këtë lloj qasjeje ndaj fenomeneve, shumë më shumë se sa këto
variantet që bëjmë neve. Kështu që kjo në vijat përgjithshme për mendimin tim tuneli llogaras është një praktikë e pastër korruptive, favorizuese, por jo korrupsion i mirëfill siç jemi mësuar në i një zyrtarit, por një qok, dhe kjo e bën për mendimin tim më kompleks si gjë dhe më të nevojshëm që njerëzit prapë të ndalojnë dhe të reflektojnë se çfarë është në thelb. Pra mos kalojnë prapë ke ajo formula kumblla, moll dhe dardha, po ta kuptojnë që kumllat, mollat dhe dardhat janë paratë e tyre, janë pronat e shtetit shqiptar dhe benefitet që mund të gëzojnë ndër vite ata vetë dhe fëmijët e tyre, të cilat po i mohohen dhe po i mohohen çdo ditë më tepër fal këtyre qokave. Pra në rastin konkret kemi një qok 50 milionë euroshe, mendimi im, e cila ka shkuar në favor të një subjekti apo qoftë edhe një bushtetashi jo shqiptar. Dhe kjo patjetër për të marrë mandej avantazhe për bushtetasin shqiptar. Pra, kjo është tuneli. Kemi rastin tjetër, kemi rastin e aeroportit të Vlorës. Opa! Këtu, miq të dashur, sepse para se ne të kalojmë te aeroporti i Vlorës, e para fare, edhe unë dhe Andi, të gjithë, përzemërsisht ju falenderojmë për dashamirësinë që keni treguar, për interesin që keni treguar për bisedën tonë të kaluar, nga të cilët kanë dalë 3 episode. Tashmë unë vërtetova të dëshirën tuaj për t'i shkurtuar episodet, me sa duket rruga nga shtëpia në punë zjas ka tek plus minus 1 orë dhe do mundohemi të mbajmë të njëjtin format. Mos harroni të bëni like. Lini mendimet tuaja në komente, ne jemi shumë të hapur për të diskutuar çfarë lloj mendimi ndryshme që ju keni. Përgjigjen e teorisë unë do e jap në episodin e radhës, dhe në episodin e radhës na bëri spoil Landi tash për pak, po do flasim për gjëra fluturuese. Po do flasim për çerdhe, do flasim për nisje, zbritje, fluturon, ne balma atë lojën e vjetër, fluturon, komari, e kupton? Edhe është realiteti shqiptar është fiks ashtu që do themi fluturon çdo lloj gjëje përveç asaj që fluturon. Që duhet të fluturoj. Kështu që na ndiqni miq në episodin tjetër, kjo bisedë e parë mbaron këtu. Ne do bëjmë çik të debatin filozofik për sa i përket dënimit dhe le të fluturojmë pak në episodin tjetër. Bashk, miru dëgjofshim, miru pafshim herën tjetër. Ciao. Buqim në bu, CHI, bu, CHI, podcast.